Premièrement, on va avoir quelques expressions qu'on peut utiliser dans un magasin. Do të shikojmë disa shprehje të cilat ne mund t'i përdorim në një dyqan. Je peux vous aider, mademoiselle? A mund të ndihmoj zonjush? Je voudrais essayer ce vêtement, s'il vous plaît. Dua të provoj këtë veshje, të lutem. Ça fait combien, s'il vous plaît? Sa kushton, ju lutem? Ça fait 40 euros. Quel est le prix de ce pantalon, s'il vous plaît? Cili është çmimi i këtyre pantallonave, ju lutem? Il est en solde. Il coûte 15 euros seulement. Është me ulje, kushton vetëm 15 euro. Ça coûte combien? Sa kushton? Pyetja pra që bëjmë kur pyesim për çmimin. Ça coûte 15 euro? Kushton 50 euro. Ça coûte cher? Kushton shtrenjtë. Ça ne coûte pas cher? Nuk kushton shtrenjtë. Tu peux payer? A mund të paguash? Non, je n'ai pas d'argent. Jo, nuk kam para. Oui, j'ai mon argent de poche du mois. Po, kam paratë e mia të xhepit. Pra siç e shikoni këtu kemi pyetje dhe përgjigje të cilat janë më të shpeshta, pra përdoren më shpesh në një dyqan veshjesh. Maintenant, on va apprendre comment décrire les vêtements. Tani do të shikojmë se si të përshkruajmë veshjet. Fillimisht, on doit dire la forme et le style qu'un vêtement a. Fillimisht duhet të them formën dhe stilin që një veshje ka. On va commencer, shikojmë, une jupe longue, një fund i gjatë, une jupe courte, një fund i shkurtër, une robe à manches courte, një fustan me mëngë të shkurtra, à manches longues, me mëngë të gjata, sans manches, pa mëngë. Un pull à col en V, një bluzë me jak V, à col roule, me jak të rrumbullakët, un pull à capuche, një bluzë e cila ka një jak të madhe, ose që përthyet golf. Des chaussures plates, des chaussures à talons, këpucë të sheshta ose këpucë me takë. Më pas flasim për materialin, për copën që veshja ka. Mund të jetë il est en géant, është prej gjinsi, en lin, është linon, en laine, prej leshi, en soie, prej mëndafshi, dhe en cuir, prej lëkure. Après, si on a dit la matière, on doit dire le motif que ce matière a. Më pas pra kemi thënë materialin, themi dhe motivet që kjo copë ka. E alors, elle peut être unie, mund të jetë lisho, ou elle peut être à carreau, mund të jetë me kuadrata, à rayure, me vija, à pois, me pika, à fleur, me lule, ou un t-shirt imprimé ose një bluzë estampuar. Après, on va parler de la pointure et de la taille. Më pas flasim për masën që kanë veshjet, si dhe për numrin e këpucëve. La pointure është numri i këpucëve, ndërsa la taille është masa që kanë veshjet. Bon, quelle est votre taille? Cila është masa juaj? Ose, quelle taille faites-vous? Ajo pyetja formale që mësuam që për emri vendoset në fund ose përpara ai inversioni vendoset përpara pas foljes. Je fais du 40, unë jam masa 40. Quelle est votre pointure? Cili është numri jot i këpucës? Vous chaussez du combien? Sa e keni numrin? Je chausse du 36. Unë kam numrin 36. Ici, on a une description de vêtements. Këtu kemi një përshkrim e veshjeje. On va le lire. Elle porte une robe bleue foncée à fleurs en nylon. La robe est assez longue et sans manches. Elle porte des sandales à talons hauts. Ajo ka veshur një fustan blu të errët, siç e shikoni, à fleur me lule dhe copa është prej nyloni. La robe, fustani, është pak a shumë i gjatë, pra assez long, et sans manche dhe pa mëngë. Elle porte des sandales, ajo ka veshur sandale, à talons, me takë. Voyez comment sont utilisés tout ce qu'on a dit. Shikoni se si janë përdorur të gjitha ato që ne thamë për përshkrimin.
Et maintenant, on va voir les noms de quelques vêtements. Shikojmë emrat ose emërtimet e disa veshjeve. T-shirt, pra bluza me mëngë të shkurtra, géant, jeans, salopet, janë palacetat, robë, fustan, zhyp, fund, kolo, geta, pijama, që janë pijamet, peignoir është robishani që ne hedhim pas dushit, maillot de corps është një bluzë e ngushtë, me mëngë pa mëngë, bavuar, më falni, është gryksja që vendosin zakonisht bebet, pullover, sweatshirt është një bluzë ose një me mëngë të gjata, ndryshe nga t-shirt. Cardigan është një triko me kopsa, pantallona, tablier, përparse, shëmizë, këmish, monto, palto, survetmo, janë këto paliqetat të cilat vishen kur është kohë e keqe, pra janë prej mushamaje. Këtu kemi emërtimin e disa rrobave të ndryshmeve të banjës, që janë short, kulot, slip, maillot de bain e bikini. La cravate është kollarja, ceinture është rripi, bretel janë tirantat, fermeture éclair është mbyllje me zinxhir, bouton, kops, écharpe, shall, lunettes janë syzet, lunettes de soleil, syzet dielli. Broche janë ato karficat ose ato kapset, montre, orë, shoset, çorape, gants, doreza, chapeau, kapele, kasket është kapelja me stre, kask është kaska e cila vendoset kur ne jemi në biçikletë apo me ato patinat. Bot, çizme, basket, atlete, chaussure de ballet, këpucë baleti, pantufle, pantoflat, chaussure, këpucët, sandalet. Et maintenant, on va voir les couleurs, mais utilisées comme des adjectifs. Do të shikojmë ngjyrat, por të përdorura këtu ose të vendosura të klasifikuara këtu si mbiemra. Atëherë i kemi të ndara të klasifikuara në 4 kolona: gjinia maskullore, gjinia femërore, gjinia maskullore numri shumës dhe gjinia femërore numri shumës. Shikojmë kolonën e parë. Jaune, rose, rouge, bleu, vert, gris, noir, violet, blanc, orange e marron. Shikojmë dhe kolonën e dytë me ndryshimet përkatëse për gjininë femërore. Pra, shikojmë që zakonisht shtohet një e në fund të mbiemrit, ndërsa për blanche shtohet një blanche, shtohet një h e n e. E violet ona double t e në e, ndërsa për ngjyrën lila shikojmë që ka 2 t dhe një e në fund. Për numrin shumës, rregulla e përgjithshme ka shtimin e shkronjës në fund të fjalës. Në dy rrjeshtat e fundit, që i keni dhe në kuadrat, kemi ato ngjyrat të cilat në gjininë maskullore dhe në numrin shumës nuk ndryshojnë, siç janë orange e marron. Siç e shikoni, i kemi të njëjta në të katra pra të vendosura në të katra kolonat. Ici sont les formes. Këtu kemi format. Un carré është katror, un cercle, rreth, un cœur, zemër, une étoile, yll, une flèche, shigjet, une ligne është një vijë, un losange është romb, un ovale është forma vezake, un rectangle është drejtkëndore, triangle, trekëndore. Këto janë ato forma të cilat ne mund t'i kemi të stampuara ndoshta edhe tek veshjet, prandaj i keni edhe këtu. Këtu janë printimet e copave, siç i përmendëm dhe tek përshkrimi, janë apua, që ta keni një ide më të qartë, janë copa me pika, a rayure me vija, a carreau është copa me kuadrata, që shikoni, e kose është ajo lloj cope e cila ne i quajmë me kuadrata, sigurisht, por që zakonisht është ajo copa që ne e lidhim me skocin. Pra është e kuqe me këto kuadratat me jeshile me të bardhë. A fleur dhe copa e cila është me motive lulesh.
Comme vous voyez, ici sont les nombres en français. Këtu kemi numrat në frëngjisht. On a pris les numéros de 0 à 100, të kemi marrë numrat nga 0 tek 100, por I keni këtu të përsëritura përsëri dhe në këtë kuadratin në të djathtë keni numrat e mëdhenj. Nga 100, 100, 101, 200, 202, 300, 305, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000, 2000, 10.000, 100.000, 1 million, 2 millions, 1 milliard, 2 milliards. E për finir, on a les adjectifs démonstratifs. Dhe për të mbyllur kemi mbiemrat mbiemrat të tregues. Mbiemrat tregues sont s, set, se e se. Si që shikoni, kemi të klasifikuar në këtë tabel sipas gjinisë dhe numrit që ato kanë. Për gjininë mashkullore do të përdorim s jardin e magnifique. Ky kopësht është I mrekullueshëm. Pra në shqip këto korrespondojnë me ky, kjo, këta, këto. Set, si që shikoni, set do të përdoret për emrat e gjinisë mashkullore, por që fillojnë me një zanore ose me një ash myet. Cet oiseau chante toute la journée. Ky zok këndon gjithë ditën. Cet homme est très sympathique. Ky burr është shumë simpatik. Set për gjininë femërore, cette année je vais visiter l'Italie. Ces acteurs sont mauvais. Numri shumës për gjininë maskullore dhe femërore është I njëjtë, pra nuk ka ndryshime. Ces traductions ne sont pas correctes, këto përkthime nuk janë korrekte. Ne do t'i përdorim këto adjektiv demonstrativ për të zvendësuar një emër, për shembull ce pantalon, këto pantallona, për ta treguar, identifikuar këtë veshje. Et ici, vous avez à remplir le cahier d'activité, keni për të plotësuar si detyrë shtëpie fletoren e detyrave, et aussi voir l'atelier long à la page 60 et 61. Dhe të shikoni faqet 661 në libër dhe të plotësoni ushtrimet. Merci et au revoir.